Përshëndetjen nxënës të dashur. Unë quhem Blerim Hyseni, mësimdhënës i matematikës. Sot do të mësojmë për shprehjet shkronjore, vlera e shprehjeve shkronjore. Këtë njësi mësimore e gjeni tek libri Matematika 8, faqe 81. Shprehjet numerike. Nëse shpreha shkronjore nuk përmban ndryshore, atë e quajmë shprehje numerike. Pra, nëse një shprehje shkronjore nuk përmban ndryshore, atë e quajmë shprehje numerike. Numrat e lidhur me veprimet matematikore si mbledhje, zbritje, shumëzim dhe pjesëtim formojnë shprehje numerike. Disa shembuj të shprehjeve numerike. 3 plus 5, 4 plus, hapim klapën, 3 herë 8. 4 herë 5 minus 3 herë 2. Apo, hapim klapën, 25 pjesëtu për 5 minus 3. Shprehjet shkronjore, vlera e shprehjeve shkronjore. Numrat dhe shkronjat të lidhur me simbole matematikore formojnë shprehjet matematike. Shpreha matematike e cila përmban një apo më tepër shkronja apo ndryshore quhet shprehje shkronjore. Pra, shpreha shkronjore është ajo shprehje matematikore e cila përmban numra dhe shkronja. Pra, 5a në të pestën, b në katror, c në të tretën është shprehje shkronjore. Numri 5 është pjesa numerike apo koeficienti i shprehjes shkronjore. Ndërsa, pjesa A, B, C është pjesë shkronjore. Në këtë mënyrë, po i paraqesim disa kuptime që kanë të bëjnë me shprehjet shkronjore. Pra, 5A në të pestën, B në katror, C në të tretën. Numri 5 është pjesa numerike apo koeficienti i shprehjes shkronjore. Ndërsa A në të pestën, B në katror dhe C në të tretën është pjesa shkronjore e shprehjes shkronjore. 3A plus 5B plus 2 të tretat. Pjesa numerike janë 3, 5 dhe 2 të tretat, pra koeficienti i shprehjes shkronjore është 3, 5 dhe 2 të tretat, ndërsa pjesa shkronjore është A dhe B. Dhe, A në katror plus 3B plus AB thy për C, pjesa numerike është numri 3, apo koeficienti i kësaj shpreje është numri 3. Ndërsa, pjesa shkronjore është A në katror B AB thy për C. Faleminderit për vëmendje, miropafshim në orën tjetër.